Nesër është prova e madhe, është dita e guximit, e revoltës, e zemërimit, e ngadhënjimit qytetar mbi të keqen më të madhe që ka mbërthyer Shqipërinë, që ka pllakosur këtë vend nga ditët e zeza të diktaturës hoxhiste gjer sot. Nesër qytetarët, populli opozitar i bën gjyqin kryehajdutit të këtij kombi, i bën gjyqin kryeministrit të lidhur kokë e këmbë me vrasës, banditë, trafikantë, i bën gjyqin antishqiptarit më të zi të kohërave, ka përzënë nga ky vend në 10 vite 1.100.000 shqiptarë vetëm në hapësirën europiane, pa llogaritur hapësira të tjera. Nesër i bën gjyqin një armiku të egër të lirive të shqiptare, të votës tyre. Njeriu që qëndron në pushtet, duke përdor çdo mjet të paligjshëm, duke shkelmuar kushtetutën. Por nesër është dita e gjykimit të popullit shqiptar për një organizatë kriminale që s'e ka sot asnjë vend tjetër në Europë.